Më jam shumë shumë i gëzuar edhe gjithë banorët, po duhet më thonë ton Shkodra, për çfarë ashtu bë? E unë i kam 3 fëmijë jashtë kur i kam thënë videon se çfarë bëhet në Rus, ton Shkodër janë shumë shumë të kënaqur dhe bravo ju qof. Hallall vota që ti kallon qytetaria Shkodër. Faleminderit. Kjo është vetëm një pjesë e vogël e projektit, ne po vazhdojmë projektin gjithë Shkodrën me asfaltimet, por impakti është shumë i madh, se është gjithë pallati, është gjithë zona, po. Është ndërhyra tjetër, edhe ky bashkëpunimi që kemi bërë me komunitetin, disa kanalizime, disa mbushje që keni bërë vet, kështu që ju përgëzoj edhe për bashkëpunimin. Falenderoj me zemër. Edhe unë falenderoj për bashkëpunimin shumë. Sistemin e keni bërë ju, vjen shumë mirë, edhe ne më një herë mbas jush. Kontribut ju edhe ne me asfalt mbrapa. Nuk ka gjë. Hajde, bravo, sukses edhe në punë. Sukses, çuna.